ndonëse në kushte pandemie, Elbasani, epiqendra e festës pagane të ditës së verës, përkujtoi këtë ditë tradicionale, e cila simbolizon ardhjën e pranverës dhe largimin e stinës së ftohtë të dimrit. Në bulevardin kryesore Shith Pasha, për një ditë më parë ishte ngritur panajiri me punime artizanale dhe ai agroushqimor, i cili u vizitua me interes nga qytetarët, ndonëse me pak blerje nga këta të fundit. Në muret e Kalas ishte ngritur edhe një ekspozit me piktor profesionist, por edhe nxënës nga shkolla artistike Onufre. Prej më shumë se një viti, vendi vuan pasojat e pandemisë, e cila reflektohej edhe tek festa, e cila nuk kishte shkëlqimin e zakonshëm. Vetë qytetarët teksa përcjellin urimin e tyre për një verë të mbar, pohuan se kjo ditë veri i ka gjetur në një situatë jo mjaft të mirë. Elbasanlit vetë janë pranverë. Cili do? Faleminderit, rrofshin miq që po vinë, rroft parepisi, kryshia, miqësia, nipërt e mbesat, por e bukra në Elbasan është. Të gjithë bëjmë ballakume, por të gjithë shemen më gorabia. Kjo vit i marë marësi për gjithë qytetarët, urime, Elbasani është shumë qytet të bukur, shumë mikpritës, përshëndesim gjithë qytetarët këto që janë. Shohim që sot u bë pire që mos ketë shumë grumbullime, por shohim që ka shumë qytetarë në shesh. Elbasani ka tradit grumbullimi për ditën e 14 marsit. Normalisht qytetarët do dalin të ta festojnë. Gëzuar ditën e verës. Jini nga Elbasani? Nga Elbasani, nga Elbasani. U tha nga autoritetet që nuk duhet ketë grumbullime, por shohim se qytetarët shumë gjeshëm me njëri tjetrin sot. Është e vërtet, po të paktën ka një gjë të mirë që janë të gjithë me maska. Shumica, nuk po themi të tërë, por janë dhe të lodhur. Vjet nuk e festuam, si vjet shpresojmë që të ketë një verë mbar për gjithë. Po, pandemia. Është ndryshe nga çdo vit tjetër. Shoh që kemi dalur me fjalë? Po. Çfarë keni përgatitur ose keni programuar për sot? Si zakonisht me familjen. Me rastin e ditës vere, i urojmë të gjithë qytetit dhe të gjithë qarkut Elbasan gëzuar ditën e verës dhe të shërbejë kjo verë për të shkëputur nga pandemia dhe për të parë botën me sy optimizmi. Gëzuar ditën e verës. Ti do ta shijosh ballakumin, ta ka bërë mami ballakumin në shtëpi? Pa. Gëzuar gjithë shqiptarëve ditën e verës. Si shkollën e kishim zjerë, do më thënë që të dilshme dhe të vizatoshim këtu, do më thënë natyrë. Juroj gjithë dhe gëzuar ditën e verën dhe të kalojnë sa më mirë me familjarët të tyre. Atyre është e gjithë perspektiva e Kalas, lodrave dhe gjithë sheshit që kam përballë. Të kenë një verë sa më të lumtur dhe sa më të shëndetshme me gjithë njerëzit që kanë afër. Të përqes Elbasanin, i cili feston këtë ditën e verës, edhe dua të domethënë t'i uroj shqiptarëve gëzuar ditën e verës. Në një kohë të zakonshme, qyteti Elbasani do të kishte mirëpritur turist, por këtë vit pandemia i stepi, ndërsa kjo zonjë bën një përjashtim, thotë se ka ardhur enkas nga Fieri për 14 mars në Elbasan. Erdha nga Fieri, jetoj në Greqi, jam shumë e gëzuar që arrita të shkoj këtë ditën e çaj thon ditën e festave, festën, ditën e verës, edhe gëzuar uroj të gjithëve. Frika është, nuk ekziston, ora do marrim edhe neve metrat. Ju ka ardhur më herët për ditën e verës në Elbasan më parë? Jo, jo, erë parë që po vi sot. Erë parë. Erë parë dhe shumë e gëzuar, më pëlqeu jashtë mase. Edhe ta mendosh se sot s'ka pas aktivitete. Nuk e di, unë e ndjej vetë shumë të gëzuar, shumë të lumtur, shumë bukur, gjë e bukur. Për kryebashkiakun e Elbasanit e rëndësishme është të tregojmë të kujdesshëm për të ruajtur shëndetin, por edhe traditën, ndaj këtë vit ndryshe nga 14 marsi i shkuar, u përgatit një program modest. Rast parëm Leonit i urojë gjithë qytetarëve të Elbasanit dhe gjithë Shqipërisë gëzuar ditën e verës, ardhët e mbarë dhe begat dhe me plot shëndet në familje tona, pasi është gjë kryesore sot shëndeti, dhe festimet e ditës verës në Elbasan kanë pasur pikërisht këtë qëllim vetvete, të ruajmë shëndetin të parën, por edhe festën, traditën dhe atë mirësinë që përçon e gjithë kjo ditë vere
të ruhet edhe mos të humbi. Vjet në fakt ishte viti i parë që mbas shumë kohësh në Elbasan nuk premtohej dita e verës, pavarësisht se ne ishim përgatitur për të bërë festime ashtu siç takonin Elbasanit, ashtu siç ka hije. Këtë vit po fillojmë dal nga dal, ashtu siç fillojmë të marrim veten nga pandemia, po fillojmë me gjithë aktivitetin ekonomik dhe me lëvizshmërinë, normalisht po fillojmë edhe me ditën e verës me aktivitete shumë të vogla. Normalisht kemi mbrapa një ekspozitë pikture, absolutisht kemi edhe të nxënësit e shkollës së Onufrit, nxënësit më të mirë të pikturës së shkollës së Onufrit, të cilët ekspozojnë live për gjithë qytetarët dhe kalimtarët. Janë të gjitha aktivitete të cilat nuk grumbullojnë njerëz, janë aktivitete të cilat bëhen në ajër të pastër, në ambiente të hapura dhe po krijojnë një atmosferë të paktën të krijohet edhe përshtypja që Elbasani e feston ditën e verës dhe nuk e harron atë. Ndonëse policia bashkiake dhe rendit ishte në teren për të monitoruar situatën dhe shmangur grumbullimet, ardhja e përfaqësuesve të politikës prishi gjithçka. Që nga i moment masat anti-Covid për të cilin apelohej shpesh autoritetet nuk gjetën zbatim.